vazhdojmë me emisionin Mendime të zgjedhura. Këto mendime, siç e dini, jemi duke i zgjedhur nga intervistat e bëra në emisionet e gjertanishme Bisedë në studio. Ne do të përpiqemi që në të ardhmen vazhdimisht të bëjmë këto emisione. Meqense janë mendime të shkurtra, mendime të çmuara, mendime të vlefshme, edhe duke marrë parasysh që dëgjuesit kanë më tepër dëshirë dhe koha është që nuk po mund të koncentrohen për emisionet gjata. Andaj, në vazhdim, shkurtimisht, nga studiost, të cilët i kemi intervistuar më herë, do të vazhdojmë të dëgjojmë dhe deri në dëmbët mendime të çmuara. Më duket krejt të deformuar, për shumë të themi ne jemi popull, historia jonë është e lavdishme. Sepse nga njëra anë na kanë pohuar që ne ka 2000 vjet që jemi në sundim të huaj, Roma, Bizantin, Osmanë, edhe në përmëdhme, prej shekullin 10, shekullin 20, dhe pasaj këte e quim histori të lavdishme. Ne i qërtojmë serbet se lavdrojnë me betejën e Kosovës të cilën e kanë humbur, dërsa ne lavdrojnë me 2000 vjet që kemi humbur duke që jemi në sundim. Po, ne që është, ne të njërë jemi të humbur. Por ne pak më shumë sa ta një bete e kanë... Lavdrimi me humbje, me pësime. Po, ne lavdrimi me sklavrin tonë, me robrin tonë. Kjo duket si tush e qëtiqës, se kjo nuk tjetë lavd, po është një farë lavd i sklavit, si tush e ati që me ndodhë se është mirë që ka qenë i sklavruar, dhe kjo është lavdit, për të lavdruar, dhe është lavdishme madje që kam betë qalë 2 vjetë si sklavit. Do në njëri që ka kalim... Kjo është se si një punëtori cili vazhdimisht ka punu me një firë të madhe, mu lafdru që të kom qenë punëtori të kjo. Po, edhe atë e bëjnë. Ose për shumë mu lafdru sklavit që të rjetën e ka kalu në sklavri dhe ju lafdruat një pave së rrën për vetë. A dim të kush kom qenë sklavit? Si tush ka darë pension edhe ka madhe... Lirin edhe i lafdruat pasaj se ka kalu jetën si sklav dhe kjo e bën historinë e jetës ti, historik lavdishme. Por në fundit ai thot që lavdia është në këtë, se sklavi pronari mund të kishte vrarë. Unë kam ditë sillem në atë mënyrë që kam mbijetuar gjatë kësaj kohe dhe kjo është teza e dytë jona që vërtet kemi qenë në robëri. Po lavdia është e lavdishme sepse ne nuk e asimilojmë prej tyre. Donë ata na lanë në betë gjallë si kush këta që jemi. Sigurisht sklav pronari nuk është gjithmonë interesuar ta vrasë sklavin, sepse ai duhet për punë. Por në këtë kuptim nuk është të thënë që gjithmonë pushtuesi patjetër do të asimilojë, sidomos sistemet perandorake nuk e kanë idenë asimilimit kulturor dhe shkritoror, ato duan përdorimin për ushtrinë dhe taksa dhe të tjera, pastaj vazhdojnë në mendimin tënd. Kështu që qoftë në nivel makro, qoftë në atë gjuhësor, qoftë në atë historik, kur e shohim, domethënë sistemi i një vlerësimi dhe i vetvlerësimit duket se është mersisht i pa kuptimit. Është i pa kuptimit, të avdosh që ke qenë, ose që ke jetuar qatë, thamë ke lidhët pasaj morali ma të kosin që, me që jemi më të vjetë të simi asimiluar, kjo është vlerë morale, do në për të lavdruar. Mirë po thamë, nuk del kështu që nga jetë qatësia, del ndë një lavdë. Ne dim, për shumë në nivelin individual, dim individ që kanë vdekur tri, për kanë bërë ndë një vej, për kanë vepru, kanë bërë di që kanë një tri, dhe mendojmë se janë figura të lavdishme. Ndërkohë që dim njerës që mund të kenë vegetuar dhe të kenë arritur edhe mosh mbi 100 vjeç, po pëthuj se nuk ishë nërë asë kush një tri, vetëm si kuriozitet biologik. Ne i shofëm kuriozitetet biologik, në atë njeru me i moshuar në botë, po nuk i jetë ndë një lavdë moral, më shumë e bon si kur eshte i biologike që jeta njërzorë mund të qatë shumë. Pa folur që thash, ka shumë gjallaj sa më të vjetra se shqiptarë që kanë bjetë unë për valë të rëzikjeve të mëla. Duke përshirë thash edhe krokodilin që e përmendëm që ka e tu 2 milion vjetë, ka rëzikë edhe i ka hipopotamit. Po ka rritur të mbjetoj ose të mbetë të qatë dhe kjo si duke të bën atë moralisht të lavdishëm. Shkurt, kemi pra edhe me moralin, këto lloj problemës që kemi si marrëdhënie të përmbysur, në masë të madhe të biologizuar, mirë po në biologi s'ka moral, në fizikë s'ka, në kimi s'ka, është për qenit e lira njërzore, e prandaj duke reduktuar moralitetin në natyrë, si të thush, ne kemi një marrëdhënie
krejtësisht të deformuar me moralin, sepse kërkojmë atje ku nuk qenë dhe të natyrë dhe refuzojmë atje ku duhet tjetë tek njeriu dhe njerëzore. Për fat të keq, një pjesë intelektualëve tanë janë konformist, pra të cilët mundohen që të mos ja prishin qefin, regjimit të quajtur sultanizëm, elitës politike, pra elitës politike, vendimarsve, pra establishmentit, leadershipit, duan që t'jenë mirë edhe me popullin, duan që t'jenë mirë, po edhe me udhëhecit, nga cilët i marrin pra benefitet, dhe kështu është krijuar një link mes universitetit dhe mes politikës, që në fakt nuk do duheshte që të ndodhë, sepse universiteti duhet jetë i depolitizuar. Dhe thënë, politika duhet i heqë gishtërinjt e vetë nga akademia dhe nga akademizmi, sepse akademia është veprimtari pavarur, është objektive, pra aty nuk ka emocione, nuk ka ndjenja, nuk ka ideologji në shkencë, ndërsa në politikë ideologjia është elementi kryesor kyç për lëvizjen e punëve dhe të çështjeve mëtej. Pra, tek ne ky intelektual publik ka shumë pak, jashtëzakonisht pak, më tepër zhurmë bëjnë gazetarët, pra eksponentët e medjave, në veçanti të medjave komerciale, të cilët pra krijojnë opinion publik, shpeshherë edhe një opinion publik i cili është i rrejshëm, nuk qëndron në kom të shëndosha, ndërsa intelektualt e mirëfillt, pra ka një formë të drojes dhe qëndrojnë aty ku janë pa e thënë të vërtetën. A kjo nuk përkon pra me misionin e kalibrit të intelektualit, i cili në fundit duhet që të udhëhiqet nga parulla diksi et salvavi, e thash shpëtova, dhe thënë të vërtetën e thash, edhe tash jam i lirë, e hoqa shkambin dhe gurin prej gjoksit tim. Në këtë drejtim pra duhet më tepër guxim, prezencë më e madhe përmes shkrimeve autoriale, kriticizëm më i madh, vetë konfidencë ose vetë besim më i madh dhe mbështetja e karrierës në CV, në të arritura, pra në krimtari akademike dhe shkencore dhe jo në patericat politike, të cilat pra nuk shpijen askund. Pra të cilat e kalbim edhe si jashmi edhe së brendshmi akademin dhe intelektualin. Pra puthadorizmi intelektual është një gjë me cilën njeriu normal nuk duhet në asnjë mënyrë që të pajtohet. Më thonë, intelektual, shkurt e thjesht, shumica dërmuese nuk janë duke luajtur rolin çfarë duhet luajtur. On intelektualet do të kisha quajtur edhe si profet social. Intelektualet. Po, sigurisht. Çka do të thotë, ata de facto duhet që të jenë veprimtar të denjë të një kauze sublime, të një kauze të mirëfillt, e cila pra ngërthen në vete afirmimin e të gjitha vlerave dhe avancimin e shoqërisë në garën globale. Intelektualizmi nënkupton kapërcimin e vetvetes. Pra, nënkupton të menduarit me kokën personale, jo me kokën e të tjerëve.
nën kupton të menduarit sipas asaj çka them unë, e jo çka do të thonë të intelektual të, sovran. Të tjerët, po. Ata që s'kan sovranitet intelektual, zaten sipas meje nuk hyn në kategorinë e intelektualëve. Po bëhet fjalë për pseudo shkollar ose vetëm shkollar, jo intelektual. Po. Shkollar jesin nuk arrin intelektualitet. Do të thonë certifikata, diplomat e arritura gjatë jetës, një person dhe një individ nuk e fusin në kategorinë e elitës intelektuale dhe të inteligjencisë. Pra, kredencializmi është një sëmundje e kohës sonë. Kredencializmi nuk kupton rendjen pas diplomave, ose vrapin pas letrave. Mund të jeni të diplomuar, mund që të keni edhe titull shkencor, mundet që të keni titull shkencor të duplifikuar, mund të jeni të shpallur edhe emeritus, në qoftë se nuk mund të jeni antar i akademisë, po në qoftë se nuk frimoni lirshëm dhe në qoftë se nuk e nxjerrni gjoksin tuaj për hir të asaj që latinat e kanë quajtur veritas ose e vërteta, nuk duhet që t'u jepen apoletet e intelektualizmit. Shqiptarët kanë pas divergjenca me njëri tjetrin. Si ti ndërtoj marrëdhënien në Perëndërinë Osmane? Me luftë apo me paqe? Po të shkon botë. Ka pas divergjenca, si ti ndërtoj marrëdhëniet me fqinjët? Me të fortë a me të butë? Ky problem me të gjithë. Unë herën e parë jam forcë, ne kemi përdorës, nuk kemi qenë gjendje dhe nuk e kemi atë shpirt. E dyta, ndaj forcës jemi në nështruar shpesh, por ne e kam përdorë tjerë. Ajo forcët është objektive, raport forcës është mbashtë. Definan. Por, me këto dalime që kemi ne, me këte histori që kemi ne, me fqinjë duhet jemi në maksimum. Duhet kemi caktuar qartë kufit. Deri ku mund shkohet me Serbinë, deri ku mund shkohet me Greqinë. Deri ku mund shkohet me Italinë, se jo është ileqare. Me Malin e Zi. Me Malin e Zi. Malin e Zi e qanë, hala që s'ka dalë shëngjinë në më shkohet. Ne kemi thonë, ne kemi harru të varën. Po, ne harru në kemi. Ne kemi harru Nishin. Nishin kemi harru. Ato kemi harru. Se të më të kujtër në Nishin? O, zëdri. Nuk është kone Krishtit, është ashi. Pse, më ke hecë për i këtu, do me hecë dhe për i këtu dhe për i këtu. Në nuk për përmenim zë të rabdit, unë jëmë nga Mitrovica, pjesën veriore. S'po e përmenim, pjesën veriore, asë këni për të përmenim. Tjetër punë që bëhet zhurma që, jo, të të ashtim. Sovranitetit. Ate, hajde shtrije të sovranitetit, se ajo është gosht e Serbisë për trekër i Kosovë. Pa e mbledh mendjen. A duhet jemi bashkë në Shqiptarët dhe pos jemi bashkë në Shqiptarët? Ne nuk mund të zgjidhim të problem. Problem me fqinjt. Pa, duhet të themi atë. Ne duhet jemi bashkë në Shqiptarët. Pastaj, flasim. Fqinjve të ju themi, ne nuk e kemi harruar, që nga ka ndohë, nuk nga kemi harruar. Do të zgjidhim mirë pa shërën, po. Kuptoni dhe ju pak. Kështu duhet të themi dhe të kujve. Këto probleme ne i kemi. Me fqinjët do që të bëhet pajtim, aj që quhet pajtim. Ashtë i pa mundur në brezat e ardhshëm. E të bëjnë qatë duan, e qëkojnë futbolistët e Kosovës të luim prapë me partizanën e Beogradit. Nuk bëhet më. Kur së bëhet, ajo simbioza. Për fatë të keqë, në Shqipëri ka hala njerës që vujnë me ato i ndetë, që Kosovë, Shqipëria e Lindore kanë qenë tokat humura. Kanë qenë tokat humura për Shqiptarët. Në Kosovë, Shqipëria e Lindore më duke të vepërnë hala ideja që është e pa mundur bashkimi. I kërkojnë, fund të kërkojnë mënyrën me undo, me ndru, me kombi teritore. Edhe teritorët, se kam problemi këtë teritorët, a duhen këmbyë apo jo. Janë ca teritorët që dhe t'i këmbesh. Por, a është historikisht teritorë shqiptare apo jo? Ta që ne kemi dy parimin, parimin etnik,
dhe parimin historisë. Serbia të dy parimet I shfryzoi. Sa që e lufta në Bosnjë, ata nuk e shtruan problemin historik. Ata than etni, parimin etnik. Ju këmë ndek? Bukur. Edhe lëkurën e leopardit e bën tre lëkura. Një lëkurë mace, një lëkurë maçoku, dhe një lëkurë dhelpre. Si të ushti. Shteti musliman, Herzegovina, Bosnjë. Evropa, Amerika e lejuën së pëstrimin etnik që në funksion të kësaj. Masi e bën ata pjesën e tyre homogjene serbe, atër të po, në prënë ndejton. Dhe ndejton, shqiptarës do vinë, dhe ndejton do vendose që për të mirën që u bënë Miloševiqi, diplomacis prendimore, do të paguhen Kosovë. Rambujeja ishte vazhdimi ndejton. Që të paguhej Miloševiqi me Kosovën pjesë e Serbisë. Por edhe dhe ndryshë për kështë temë tjetër. Ta shi, në me cijë, sot e kësaj ditë, Grekët ne nuk në ndahen për shkat minoritet. Kanë gjithë minoriteti, minoriteti, minoriteti në jetë o majtë gjafë, e së që drejtë që ti bëshma nuk di. Ato, pa tjetër. Pretendojnë diçka tjetër? Po si, Himara është minoritar. Po jo minoritet. Pas aktuali këto ditë? Po, po jo, ka qenë aktuale edhe 1924, njëjtë histori. Gjithmonë. Gjithmonë do të flasim për minoritetin. Ku diplomacia jonë nuk shkon hala gojë myllur për kamisë në të ajtë, që keni ju? Sa, mos në qani kokën. Mirë, banë fund këj ministri jonë, ju tha, na jep një model, si keni zhidhë ju këtë punë greqit, ta imitojnë. Edhe u kam pas bëjnë aptilë pra 20 vjetësh. Se, një plak, një mbret i vëdoj të rritë, të vrafin gjithë pleqët, s'ket pleqë shuji. Një një shkoj i tha babës, shumë në ka të ndurë mreti, s'ka që bëdë. Po, s'më bëdora ta me të vratu, a më më shefë. Edhe më shefë, e futit një kohë. I thirit një tjetë, ta unë duhet të shqit që gjithë ju të shkojnë në shpijë dhe të mbini nga i litarë për Iranë. Ta bënë Iranë në litarë, dhe të më bini mu. Do lutë me gjithë, kështë u bëhë Iranë në litarë. Ky shkoj i tha tjatit, shushu në ka thonë. E, thaj, shko dhe jërë. Edhe thuj, ma jep mostrën si e do që të tabi. Ma i shkoj i tha, ma jep mostrën. A, tha, ti se ke vraba. Se ke vraba. Kështu që ne vrasim babën. Dhe më thëmë vrasim kujtesën. Vrasim kujtesën. Vrasim diturit. Pa. Nuk e ndigjën diturit. Nuk e ndigjën. Po, herë kujtesën. Ti këtu i ke edhe natë ditë. Ato ka punu kundër teje. Dhe vazhdimisht ka me punu, Vazhdimisht ka me punu. Vazhdimisht, qëfar do gjoje që t'u jepe shqiptarve nga e vetja, thonë, ma i vicovë mu. Po të marrë vicovë nga jotja, ato nuk bëjnë dhe korë që ti t'ma shtanë. Shqy që me fqinit. Skuare, po konstatojmë që fqit i kemi... I kemi të qi dhe mos shpresojmë për fqinsirat mira. Po për modus vivendin... Mandej të atë jonë këshilat, pa që ka me punu këshilat. Me këta loj fqin. Me këta loj fqin. Tashi, me këta loj fqin, Politika zyrtare, që ka të duhe? Politika zyrtare është gati me mërë të fësinë si smirë të bëjë lëshime së të tushë. Dere të ashtë politika zyrtare e Shqipërisë vetë në lëshime. Ka plasë së to e 30 vjetë dhe të fundë. Ska, ato e për mu janë atë gjamin. Të politika në qovë se s'ka në edhe krimin e të rathinës më anë. Sanxhoki në Vepërzorët është ndoshta pjesa më nevralgjike e krejt Ballkanit. Do të thonë është një çështje të cilën në Kosovë sikur do të thonë nuk guxon më prej kërkush ose më, do të thonë se interesant çështje të cilat janë më të rëndësishme për to, çështje të cilat kanë bënë me historinë më të lavdishme të Kosovës, sikur jenë vunë në një embargo. Asë nuk kemi, dhe më thonë, nuk klitet për raportet që duhet me pas ekonomike, asë raportet kulturore me Sanxhakun, asë thjeshtë sikur ka një dorë magjike e zezë që i pengon në Kosovën e Shqiprinë për me ndërmorë diçka në këtë drejtim. Në fakt,
Së ngjaku në pazarit, ajo që na kujton spori është vitin 1941-1943. Kur? Aty është bërë, nëse shqiptarët kanë bërë njëherë luftë klavdishme, ka qenë ajo. Unë kur mira vullnetarë nga Kosovë kanë shkuar edhe kanë mbrojt Noj Pazar nga gjenocidi. Në nëllëtheqin e kryetarit të Noj Pazarit që ka qenë Aqif Blyta, një shqiptar me priorët nga Gjakova, e cili sot konsiderohet si figura kryesore, legendare e krejt Sandjakut, sepse është vu në mbrojtjet e tij në momentet më etike. Pse është luftë më lëvdishme? Kena i më mësue, me thonë për shambull, a me Delia, me kënko nga me Delia, që u shku me mbrojt këshin, kur kanë hije atje qëtnek në prekas. Bire më njëherë unë pata qëllu në Londër, kur u kënke kjo kënë klubin shqiptar atje, edhe një Angles që isha me to bashkë, ta për qëfar patriotizmi o kjo, dhe që keni lonë më hije armikun ka tonë, si në dolë më pritë në kufe atje. Edhe unë do kemi spjegu që kjo standardi i patriotizmi të unë me mbrojt në kërthen në katona, a standardi anglezve ata shkojnë për të kufim, po në shkojnë në zelon me luftu për interesat. Kontinente tjera me luftu për interesat angleze. Edhe, po këtu ka qenë hera parë që shqiptarët kanë kalu kufinin shqetëror, sepse kufinin shqetëror atër ishte në Trnavce në Dakovac. Do më thonë, mes atë i Shqipnik, ne ishte Krahina, e Mitrovicës që ishte në Sërbi, ku dhe më thonë njerës nga mbarë Kosova, që dhe mos nga Drenica, nga Rugova, Lapi, Shala, kanë shku edhe kanë brojtë Noj Pazarin nga Qetnikët edhe nga Partizanët, faktikisht, se ka pas një koordinim mes Qetnikët dhe Partizanëve për me zhduk populatën muslimanët Sandjakut atje, qoftë shqiptarët, qoftë bushnjake. Kjo luft asë në interesant ashtë në tekstet tonë të shkollore nuk përmendet. Edhe pëse është, përga për masat është një luft ku kanë marrë pjesë në vëzëm nga pala shqiptarë, këtu 4-5.000 veta. Ta shkur të këshësh, nga për masat historike, një luft ku kanë marrë pjesë shumë, ka qenë këngritja Hasan Prishtinja, si ka pasë mbi 30.000 kërëngëtës. Kjo luftë e fundit UQK-s, të më thonë me tash me numërët të shtuar për daljen dyku në 60.000 vetë, por ne dim që ajo nuk ka kaluë, të më thonë, asë 15.000 veta. Të më thonë, nuk kanë qenë bi 15.000 ushtarë. Jo kështu si në Sandjak për një herë një frontë, 5.000. Po, të në shumë në format në ndryshme, të më thonë, po në asë një herë, të më thonë, luftë asë në koshare, në mëhon nuk i kemi pas 5.000 vetë që kanë luftu njerë. Në kjo është luft frontale. Në mëhon është lufta ma modhe frontale që kanë udhesh në herë shqiptarët. Edhe, po motivi, aje që e bënë luft të lavdeshme, është motivi. Kanë shku, dhe mëhon pahar dhe zikun ka tonë. I kanë pri, kur kanë një që po bënë masakra në Bihar, në Thjenë, në Sandjak, jënë organizuë prej këtë ushit, me shku, dhe më thonë, 40 km, 50 km, ma të tjerë, sa so, është Noj Pazarit, të në të thënë, po më dhe vërësisht 60, e kusur për cilit vend, të ashtë Kosovës, edhe me mbrojt Noj Pazarit. Prandaj kjo duhet me qenë, dhe më thonë, një diçka që duhet ju spikohet në zënëzit si lufta me lepdishme që dhe njëherë kanë bo shqiptarët në historinë vetë, edhe duhet të manifestohet. Sot faktikisht, ne në Kosovë kemi pak disa për figurave tyre, për shembull si Shaban Pëllusha, Mullaj Lazi, etjere, që kënde jemë në rrugë, kënde jemë në përmëndoj shkollë, institucionë në shkollë, për shembull emrin Aqif Blytës kërkun Kosovë se kemi. Emrin e Big Pazarit, Big Dreshajt, ose Big Dreshevich, i cili ka
kallëheqë luftëtore të Sanxhakut dhe u kon edhe në mbledhjen e Lipovicës bashkë me krerët atëherë me profesor Imer Bezhishën, me Endeshen, më thonë për me organizuar rezistencën ndaj pushtimit sërb deri në vitin 1947. Emri i tij për shembull askund s'kemi në asnjë rrugë, asnjë institucion. Dhe... Po, po, një fakt, dhe më thonë, kur veprojnë agjencite e fsheta, dhe më thonë, dhe të inteligencës, vendeve armike, ato naturisht e shfrytëzojnë ignorancën në radhë të parë, pa dijen, po edhe njës të vetë, dhe më thonë, që mi luftu qështet të cilat atyre dhe më thonë, nuk ju kënënajnë. Kështu që, këtë rast, naturisht, nëse për Serbinë, për shumë, është ma, si me thonë, më qelë bashkëpunimi kulturor mërës Kosovës dhe Sanxhakut e shesi një rrezik, edhe përndaj e luftën Kosovë, luftën edhe atje në Sanxhak, edhe kësisoj, aty ku duhet me pasë ura bashkëpunimi, ka hëndeqe të mëdha, hëndeqe të cilat nuk po i te kalun kryqisht. Po zëm, ti marim na shumicën absolute të funksionarëve publik. Janë milioner, disë edhe multi milioner. Për të fituar një milion, po zëmë, që për marim na dy, si ku të kishë i mjetë, të jetojmë edhe nga një 100 vjetë. Ditë e natë e natë e ditë, po të punojshim. Vetëm një herë në ditë nëse do të hajshim për të kursyje, na nuk do të kishë i mund për të fitua as një gjysë milion. Me punë, ndërshme. Unë, apo jo. Si u ba që u ben milionera e multimilionera, ju lutëm. Dhe më thonë, kjo është indicje, që tregon shumë çka në disfavorin e klasës politike, që e degradon e diskrediton. A priori e diskrediton. Po zëmë që Suedia një nga shtetet më të pasura në botë. Dje kom pa në internet një minister pritë në stacion të autobusave. Ndërsa funksionar tonë, kur me skorta duhet krejt, dhe më thonë, me automobilat shtrejte, me përcjelëse, pare, mbrape, etjere, pa nevoj. Po zëmë, po tishë ju unë, minister, kush më në ngusë neve, po që rrugës në knasimet për shëndet, se kur e dinë që po punon për shtetin, për po, po kush në ngusë neve. E, tjetër është të gjykatësit, unë gjithmonë kom, jam angazhua që. Gjykatësit duhet të akzojnë sigurin fizike, edhe prokurorët. Jo lutëm, po jo ministrat, ministrin kush të ngusë. Jo funksionar tjerë publik. Absolutisht, po kush të ngusë. E, gjykatësi... Që janë të rezikun për askujtë? Se në pytje, po zëmë, si do mos qeshtje juridike penale, po edhe civile, interesat e ndryshme. Po zëmë, nuk e do në drejtsin, aji që është uzurbator. Edhe thotë, ma bani ky, nuk thotë, jabona veti. Ata do duhet, tash dhe më thonë, fjallat e sistemi, të reforma. Gjykatësi do duhet të akzonin sigurin fizike, edhe prokurorët, po jo ministrat. Që kanë trupruje, do duj marë edhe detashua në favorin e gjyqësorit prokurorist. Ka shumë për të folë për mendimin shqiptarë, në thënë, pikës pari pytja, fatkesisht, këtë shtru këshu është, a mendojnë shqiptarë? Në thënë, se ne flasë për mendimin shqiptarë, mi po shpesherë e marim për të mirëqenë fakti që ne kemi prodhu goxha mendime edhe si të thushë kemi zhvillu dhe lëvru mendimin. Natyrisht, qëpse ne bëjmë një histori të mendimit shqiptarë, do gjenë që kemi pas mendimtarë shumë interesant dhe shumë të zotë të temi. Plasim që nga Sami Frashi, e Pashkoj Vasa, e Hasan Tasini, e Merafë, më thërë. Më vonë kemi vitet 20-30, ku debati publik shqiptarë është shumë interesant me teza, me ide, me prurje,
qoftë në fushën filozofike, qoftë në fushën sociale. Nuk them se ne kemi pas filozofë që kanë bërë vepra të mëdha që i kanë lënë trashëgim botës, por paktën teoritë filozofike, sociologjike të kohës janë përcjellë për intelektualëve shqiptar në debatin publik shqiptar të paktën në vitet 20-30 dhe debati ka qenë goxha interesant, goxha i ndezur. Autorë ndryshëm kanë sjellë teza që nga August Conti, që nga Kanti, nga Hegel, më ka, qoftë i hym një lloj vëzhgimi të revistave të kohës, revista siç mund të ketë qenë Hylli i Dritës, Zani Nalt, janë ka pas goxha referenca autorësh interesant nga perëndimi. Fatkeqësisht sot shohim që kjo prurje ose kjo traditë mirë e zhvillimeve të debateve teorike në raport me realitetin shqiptar duket se nuk është më në nivelin që ka qenë, domethënë jo vetëm nuk është në nivelin që ka qenë, por është komplet jashtë realitetit. Ne sot ndeshim, qoftë se shohim shtypin shqiptar, ndeshim një varfëri të madhe, nuk shohim askund citohen autorë, citohen teorira, shumë pak njerëz për nesh janë vërtet të mirë informuar mbi debatet e kohës dhe janë të aftë ta përthyn aspektin teorik në shkencat që ata zotrojnë në realitetin konkret ku jetojnë. Edhe në momentet kur ne shohim dhe i referohen autorëve të caktuar, ne shohim që i referohen teorive dhe autorëve shumë të vjetruar. Domethënë nuk jemi të updateuar me prurjet e reja shkencore, filozofike, ideologjike etj. Të kohës. Ne nuk jemi të themi të updateuar me çfarë diskutohet sot në botën moderne. Domethënë ne për çfarë më shoh i referohemi hala të themi Jean-Jacques Rousseau ose të themi iluminist, domethënë jetojmë një kohë, pra ka kalu shumë vite që atëherë, domethënë më shej që mendimi ka evoluar. Bile sot themi mendimi zhvillohet me ritme të tilla, jo se ka prurje të mëdha shkencore, por debatet lëvizim i dinamik shumë të madhe sot, nëse për shkakun deri dje iluminizmi u prodhu, jetoi 100 vjet, doli ku diun romantizmi me radhë, domethënë sot teoritë ndërtohen dhe rrëzohen shumë shpejt, që ne kanë një gjatësinë shumë të shkurtër dhe duhet me qenë shumë i updateuar me teoritë e reja të kohës që ti dish që kjo teori që je të fol është hala në kohë, sepse ne shohim mendimtar deri te 18, domethënë ose themi shohim intelektual që sot Shqipëria i nderon si shumë të cilët akoma ju ka ngel ajo themi ora e dieve, ora e zhvillimit teorik. Mendimet e kaluara, edhe mendimtarët e kaluar. Po, mund ta gjejmë te Ismet Kadareja, por shumë Ismet Kadareja referohet përfet për nacionalizmin shqiptar Ernest Renanit. Ëh. Po nga Ernest Renani teoritë e nacionalizmit janë ngrejtë 100 herë, domethënë është shumë larg Ernest Renani për t'ju referuar problematikës së kohës me nacionalizmin. Po duhet bëjmë një dallim të madh që ka nevojë. E para kemi dy mund ta ndajmë në dy grupe ose në dy degëzime këtë lloj diskutimi. Kemi mendimin tek elitat, cilat janë prodhuesit e mendimit në shoqëri, elitat intelektuale patjetër. Po kemi elitat politike. Po, dhe politike. Mund mos jenë elita intelektuale. Elitat politike nuk janë shumë, pra nuk i referohen për sa i përket zhvillimit të menduar. Pavarësisht se edhe mendimi, edhe politika duhet të ketë mendim, se s'bën. Dhe politika buron nga mendim, nga teoritë, nga domethënë në paktën gjithë botën kështu funksionon. Dhe dyta është sa e zhvillon të menduarit populli, ose të flasim fjala populli është çik është tek kaluar, domethënë po shoqëria, njerëzit, individët, qytetarët dhe ndërmjet tyre kemi shumë shtresa, domethënë kemi politikën qytetësore, kemi shoqërinë civile, kemi media, pra domethënë mjedise ku kultivohet ose e thon thjesht që vetrurin punë, domethënë sa ne shqiptarët e vetrurin punë, sepse unë vërej që dojqik jo është do popull, jo është do shëqyri, jo është do njëri e vetru në punë. Ne prirejmë përgjithsisht të marim mendim në parë që nga vjenë në nëndje dhe e rokem atë dhe luftojmë e vritem i thermi për te, dhe më thëmë pa hullum të uqik më hollë, dhe më thëmë. Unë gjykoj që problemit menduarit është mbar kombëtar tek ne, domethënë si këtu në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni, si në Maqedonisë, ku të bëlesë diasporë gjithandaj, domethënë shqiptarët janë një popull që ka
kanë shpërtu me menu shumë, do më thënë, të pakëtën të kodë e funi, se ato burra dhe hershën pashkollë ishën... Pasu. Mirës, interesante që atërë ishëm analfabet, po menu ishëm më shumë. Sot po bëjmë mastera e universitete dhe doktoratura dhe së menem, do më thënë. Kultura e mendimit është gjë e palëvrueshme, flasim të paktën këto kohë të fundit, të paktën që nga ose në flasim për historinë moderne shqiptare, jo traditën tonë të hershme, e cila për mua është shumë sugjestionuese, shumë interesante për të parë. Shqiptarët përgjithsisht janë prirur me gjithë gjonat gati, ha? Po ti shohësh prandaj edhe janë popull që janë bën kollaj militant, një ide, një politike, një partie, një individi, një lideri. Një teoria, një mendimi, një ideje. Dhe i përqafojmë shumë kollaj këto, sepse zaten vetë ideologjit janë tila që konstruktohen mënyrë thjeshtëzume, me qëllim që menja e njeriut mesatar të arrokë i kollaj, e përqafon kollaj atë, sepse jep themi bukvale, nuk i di si thonë janë edhe, më thënë është e kollajshme për ta përtyp, është përgatit mënyrë dhe tila që ti ta hash kollaj, dhe më thënë. Dhe mirë po, ideologjit përgjithsisht ta izolojnë mendjen, të japin një skemë të zhvilluar, të menduarit, të blokojnë. Dhe fatkeqësisht nga kjo nuk është se vunë gjithë popullin, po vunë elitat kryesore kryesisht. Dhe elitat, duke qenë se kanë kriju një skemë caktuar të mënyrës si mendojnë, ja përcjellin këtë skemë, këtë konstrukt të thirrzuar dhe popullit. Dhe populli, duke qenë se i merr këto gjëra shumë të fabrikuara, shumë të industrializuara, thashë këto lloj pikpamësh, militarizohet kollaj, bëhet militant në mënyrën se si ndjek. Zbatimi i reformës agrare në Serbi do të fillojë më njëherë pas Kongresit të Londrës me 1913, me qëllim që të bëhet kolonizimi i tokave shqiptare në këtë kohë, do të filloj të përkuvizohet si përfaqja tokësore, tokë bukës dhe tokë tjetër, e cila do të jipët kolonistëve ose ardhacakve. Dhe si qëllim kryesor i Serbis në këtë kohë ishte që Kosovën ta shëndrojnë në top listë të dytë, atë që e bani do thotë në vitet 1870-1878, kuptimin e shpërngulljes së popullatës shqiptare dhe sjelljen elementit slav. Në këtë drejtim, si kolonistë të parë, Serbia në Kosovë pruni në punë si shtetëror, si që ishin ushtarakët, pyltarët, e të tjere të tjere, administrata, në përmes të cileve bënte presion të madhë ndaj popullatës shqiptare. Pushteti sërb në këtë kohë i mbështete ardhacakët, duke i dhënë armë, duke i mbështetur që të bëjnë zullum, presion ndaj popullatës shqiptare, pa dhonë kurfar përgjësi. Për të motivuar ardhjën e kolonistëve, Serbia në këtë kohë ardhacakët ose kolonistët i lironte nga taksat, do të nuk pagushin kurfar taksash, pos kësaj pra ju ipshin shtëpi, tokë, material ndërlimore tjera, falas, vetëm e vetëm që ata të pranojnë të vinë në Kosovë. Pos këtyre, një prej masave më drastike ishte konvertimi i fesë. Do të tentun që popullatën muslimane shqiptare ta konvertojnë në atë slavë. Për këtë do të las tepër te mali i zi, kur ju në konvertu me mija shqiptarë. Pra në, ja pra kjo ishte do të thënë pika të shkurta qëllimi i reformës agrare në Serbi pas kongresit të Berlinit, dhe luftave ballkanike, kështu që Serbia gjithmonë i përdori ose i shfrytëzoi këto turbullirat në Ballkan në dëm të shqiptarëve në favor të vetë, gjithnjë ishte favorit dhe gjithnjë shkëputte territore
të Kosovës dhe së të elementin slav në tokat shqiptare. Sjellja e ligjit mbi reformat agrare përse vetëm pretekst kinse reforma? Ja, ajo faktikisht është një pretekst në kuptimin se publikisht Serbia proklamonte se reforma agrare do të zgjidhë problemin feudal të fshatarë. Kjo nuk ishte as pak e vërtetë sepse mbrapa kësaj shife kjo, kolonizimi dhe slavizimi i Kosovës. Reforma agrare ndikoi profesor edhe në shprënguljen mande? Normalisht që ka ndikuar shumë, parasysh se do thotë shqiptarët edhe pse ishin pronar të tyre, nuk kishin thuajse të drejtat absolute në tokën e tyre, parasysh se një pjesë të konsiderueshme të tokës të punueshme nëpërmes ligjeve dhe reformës agrare, Serbia e boni pronë shtetërore dhe ja ndajti kolonistëve dhe në këtë mënyrë në një formë krijoi një atmosferë që shqiptarët të bindën se nuk mund të jetojnë këtu në thundrën slave serbe dhe duhet të shpërngulen dhe normalisht edhe në këtë kohë ka pas shpërngulje kryesisht për në Turqi. Mbasi e përmenda Turqinë, unë do ta jap një të dhënë, të cilën në vitin 1981 një general në Stamboll, ku isha në musafir pasi që gruaja ime i ka dalë nga Preshevë, të shkuar në vitin 61 pikrisht nga presioni atëherë i Rankovićit, më tha, e dini ju si profesor sa shqiptar ka në Turqi? Përgjigje ime ishte ajo nga profesor Skënderiza, thashë janë 4.500.000. Tha jo, në Turqi ka 8 milion shqiptarë. Jemi në temën e radhës, marrëdhëniet e qytetërimeve nëpër kohë. Profesor, si ishin marrëdhëniet e qytetërimeve nëpër kohë dhe si janë sot? Qytetërimet nëpër kohë kanë një histori shumë të gjatë. Kanë edhe këtë duhet ta fillojmë në Mesopotami, duhet ta fillojmë në Egjipt. Dikun 3100-3300 vjet para erës që e llogarisim ne kohën, me fjalë tjera me thënë para lindjes së Isait ose Jezu Krishtit, si ti thonë, janë elementet e qytetërimit në përmena ata lumejt ma herët në Tigër, në Ufrat edhe rreth atyre në Nil mandej edhe mandej kalojnë në provende tjera. Edhe në dalim ma shpejt të dalim në Evropë, të dalim në qytetërimin Romak edhe Grek, që janë dikun prej shekullit 7 para Ezër se. Do më thonë, Egjipti është 3100, 3200, 3300 vjetë për para. Mesopotamia tjerë vazhdojnë rrë, Asiria tjerë. Ligjet e Hammurabit, atje mandej kanë shumë, ata mende juristët mund zjerën shumë, që ata ligjet e Hammurabit kanë qenë shumë të ashpra, kanë qenë shumë të egra, ata një pjesë janë bështet diqka kanë të vratit ata. Po nuk e kanë kretë ashtu si ashtu në të vrat, po kryesorja është me rëndësi që ligje janë bënë në Mesopotami. Janë bënë të Hammurabi, ata plakatat kuruën tash, po kryesorja ka pa, është pjesë e qytetërimit ajo, edhe është e asaj periudhe i takon. Qytetërimi grek dhe qytetërimi romak janë shekullën e 6-7 para erës re. Edhe këta tash bashkëpunimi i tyre popujve ka bënë që ai qytetërim të bartet edhe në pjesë tjera të botës. Pjesë tjera të botës janë kjo rruga që e përmendëm pak ma herët që përmendëm që vim prej Azije kalujmë në për Balkan, sepse Balkani është ajo ura që e lidh lindjen me perëndimin. Dhe për Balkanin ka një farë teorie që unë e kam pëlqyer kur e ka shprehë një profesor, se është ura, është bukur me jetu në urë, po nuk është lehtë. Se në urë... Tamam në përshtatet. Po, në urë thë është bukur me jetu, po edhe nuk është lehtë, është vështirë. Është bukur për shkak se është pastër. Është lumë, se ure mirë, ata, po, ka, mirë, po është vështirë, se ata frymat të bajnë. E tash, në për Balkan është shekulli 7 para erës së re, edhe tash prej Balkanit merë edhe shqirim ato që dhe më ka shku me bashkëpunimin, me bashkëveprimin.
kanë shku popujt të ndryshëm, kanë pru elementet të veta, të kulturës vete, të cilat kanë lënë gjurmë në arkeologi. Unë mund t'ju përmendit ashtu se ka dhe pjesë të që i përkasin të thonë të qytetrimet i ndaje dhe si në basë këtyne librave të shpallur, qytetrim të ebrejve, qytetrim të krishterët, qytetrim islam. Varrezat e ebrejve në Shtip të shekullit parë, a shekullit dytë ashtash, tregojnë se ka kalu edhe ebreizmi, ka kalu në për pjesën e soqme të Macedonisë soqme, sepse në Shtip janë varrezat. Edhe ato objektet, qka i kanë gjithë, në ata varreza, aty, ata, qka të thonë, ata elementet të arkeologjisë, stolia sende, dëshmojnë, janë dëshmi e një kulture edhe një qytetrimi ebrejt. E tash këta, ky vazhdim edhe ky bashkëpunim ka shku edhe në pjesë tjera, edhe në pjesë tjera dhe në këtë mënyrë kompleton atë pasqyrën që do të ketë një qytetrim, do të ketë një kulturë botërore. Nga të gjitha elementet të qëndrueshme, të ndërtueshme mbi baza reale, jo mbi iluzione, jo mbi ekskluzivitet. Prandaj me u kthye edhe një herë atij asaj grindjes, nuk është reale dhe nuk është e mundur që qytetërimet të grinden. Kurse në çështje në kryet atyre shoqërive vin individ të cilët e kesë përdorin qytetërimin, kjo është qetër çështje ato atëherë. E përdorin si materiale, e përsin fuqisë. Kjo forcën e atij zhvillimit qytetërimit. Edhe kjo çashtu ka ndodhur, vetëm çështë nuk duan ta pranojnë, kush nuk duhet ta pranojë. Sepse ata udhëhecit e atyre periudhave, ata kanë kesë përdor. Nuk e ka kesë përdor qytetimi vetë vetiu, se zhvillimi është bërë për të mirat njeriu. Zhvillimi bëhet për të jetu ma mirë. E që vjen apetiti o reksi i dikujt për ta përvetsu, për ta kesë përdor ato, ose me e kufizu vetëm për një qëllim të vetin, atër fillon ajo grindja. Këtu ta shkallon natë, këta është barbari. Këta është barbari, se këtu fillon shkallon. Më thonë, se mbas teorisë, në qofë se një civilizim, një qytetrim, ngritet nalë në aspektin vetëm qytetrimorë, se thatë në herës. Pa. Nësë aspekti kulturor. Pa element të kulturës. Pa element të kulturës, atëre është e rezikshëm. I rezikshëm është. Do më thëmë pa shpirtërore. Për tjera kultura, për tjera civilizim është rezikshëm. Pa shpirtërore. Në qëfësa e zhvillot pa shpirtërore, a i herë do kur do të shkatërohet. Edhe atëre, kur të filloj të shkatërohet, a i atëhere bon hinje, e bon vendin, e shkatërohet. Po. A kurse në qëfëse e ka elementin kulturor, atëherë a i vetëm mund të përparoj, bashkjeton me tjetrin, atë selekcionimin e bën, ose atë evolucionin. E gjenë mënyrën dhe bashkëpunimit. Nuk është do me përdor evolucionin, aja të evoluon. Evoluon. Shef gjana që ka nuk janë në regull, edhe i eliminon, shef gjana tjera që hynë në punë, edhe fillon, i kultivon ata, edhe ashtu zhvillohë ata, e shu shkona e për para atër, edhe ashtu kompletohet. Edhe sigurisht gjatë periudës, gjatë historisë, ka pas këso elementës që e kanë prunë deri këtu. Sot e kemi ma vështirë, përshkak se na mashtron zhvillimi teknik. Kjo na mashtron. Edhe ka mundësi zhvillimi teknik na mashtrojë deri në atë mas që ti bim t'i shkatrojmë krejt. Nuk duhet të harru që ne kemi dhënë nga një luftë shkatrimtare, në të cilën ka orë deri te një ndryshim do thësha spektakular i skenës politike dhe i spektrit politik dhe intelektual. Po ashtu nuk duhet të harru që vitet 90 kanë qenë vitet e një krize totale të institucioneve, sepse kanë qenë institucionet të mbyllura, universiteti mbyllur. Kështu që për ato vite thjesht nuk është prodhuar ndonjë elitë e mirëfillt. Në anën tjetër, ajo elita ekzistuese e periudhës komunizmit në farë mënyrë edhe është moshu, një pjesë është kompromentu. Ashtu që në 1999, kër ka ndodhë qlirimi i Kosovës, ne kemi dalë me përgjësit e reja, por pa një elitë të mirëfillt politike dhe intelektuale. Një pjesë e kësa elitë është ushtarake, kanë orë nga ushtria qëllimtare e Kosovës, kanë heqë uniformat dhe pastaj në bërë politikanë. Si mas gjitha teorive lidhur me elitat,
elita thushtarake asnjëherë nuk transformohen plotësisht në elita civile. Kështu që ai mentalitet i agresiv, shumë herë dhe i dhunshëm në diskurs, është bartë prej një në sferë në tjetërën, dhe ne sot kemi një gjuhë të ashpër në komunikim, një diskurs jashtëzakonisht agresiv në politikë dhe në publik, njëtën publike, po dhe veç mas në media, që është karakteristikë kësaj. Ka ndodhë një gabim fatal për mendimin tim, veç mas i lidhës demokratike të Kosovës, në vitet 1998-99, kur ajo hezitoj të mërë të përgjegjësinë për gjendin e luftën së Kosovë, dhe kur institucionet e proklamura prej saj nuk e mërën përgjegjësinë institucionale për udhëheqjen e popullit në gjendjen e luftës, dhe në atë mënyrë ne dolim të defaktorizuar në planin ndërkombëtar. Filloi pastaj kjo luftë e brendshme, politike për pushtet, ndërmjet elitave thash ushtarake dhe asaj elite të mbetur politike. Triumfi nuk ishte zërt të prognozohej që do të ishte i atyre që ishin më agresiv. Normalisht komuniteti ndërkombëtar ka luajtur një lojë hileçare, sepse i ka përkrah të fortët, pra për të arritur stabilitetin disi, ata kanë kriju partneritet me ata që kanë qenë më të fortë, më kredibil për të kontrollu situatën e pas konfliktit, dhe ne ende mas 18 vjetëve, po thuj se 2 deceni, i vujmë pasojat e këtyre zhvillimeve që ka ndodhë në vitet 1998-99. Unë besoj që edhe një pjesë e intelektualve jam tërhesh nga jeta politike dhe nga jeta publike për shkak kësaj gjuha agresive dhe këtij komunikimi agresiv edhe të dhunshëm që ndodhi më njëherë mas luftës, ashtu që ka mbetë shkret sfera publike dhe nuk ka qenë zërë me prognozu kush e dominon pastaj atë hapësirë, e dominon ata që janë më të dhunshëm, më të paftyrë, më të papërgjegjshëm, se dhe na sot kemi domethënë situata shumë interesante. Shikoni për shembull gjuhën me cilën komunikohet me na pistarëve, fjala vjen te një partie që është ta zonë vetë vendosja, ose shikoni se si komunikojnë në parlament disa eksponent të partive të tjera, është një gjuhë bizore, është një nivel që bukfalisht poshtërën ndjenjat e qytetarëve dhe ja ofyrën inteligjencën. Por nuk ka mundësi që të shfaqësohen as qytetarët, sepse qytetarët i kanë votuar këta njerëz, i kanë fuqizuar këto parti. Tani, analiza pastaj politike dhe psikologjike mund të bëhet pse i kanë votu, a i kanë votu nga frika, a nga klientelizmi, a nga arsy klanore, farefisnore, provinciale, këto në pastaj që është i paranalizë. Ajo që shohim na, është rezultati i formësimit dhënjës pushtet të një elite, e cila është në shpërpjestim me interesat reale që ka Kosova, dhe qytetarët e saj, dhe kjo është prandaj situata e cila ka prodhuar dhe këtë zymtësi që ju e përmendit. Po përshtypje njerëzit nuk duan të mendojnë realisht çfarë. Për shembull, e marrin një objekt supermarket dhe nuk e lexojnë atë recetën, çfarë përmban kjo? Kur ka afat të skadencës? Çfarë a ka mrena ushqim të kontaminuar apo a ka mrena themi kimikate? Nuk do ta lodhë trunin, domethënë. Dhe kur ai nuk e lodh trunin për atë çfarë fut në bark, normalisht nuk e lodh as për atë çfarë fut në kokë, atë çfarë fut në shtëpi, atë çfarë. Domethënë, ne marrim të parën që na vjen. Dhe kjo është kulturë që kryesisht na vjen edhe nga kultura jonë komuniste. Ne jemi mësuar që të tjerët mendojnë për ne. Kjo ndodh pasaj në gjitha fushat e jetës. Ne shohim sot për shembull ne e kemi përfaqësuar dhe kemi pranuar mendimin zyrtar. Vëmendën po, domethënë ka thonë ai Hashim Paçi atë që i kushtua kështu është. Ka thënë edhe ka thonë po ka veri vin se gjithë këta janë ca janë verë vizhi, tash i kishim një verë. Derisa nuk po bën sisteme në nuk pendroj mendi. Po sigurisht. Çështja është këtu që sidomos në kohën e komunizmit, komunizmi çfarë ne fabrikoi mendurit. Dhe duke fabrikuar mendurit, duke e futur në skema, me klishe,
kjo është kështu, kjo është kështu, kjo është kështu, në fund fare bota duhet të jetë kështu. Dhe komunizmi, si një ideologji që është, duke qenë se është e fabrikuar me këtë mënyrë, ajo nuk ndryshon. Është e mbyllur, është skemë e të menduarit hermetike. Kur realiteti po tregon që kjo teori nuk funksionon, atëherë çfarë bëjnë mendjet totalitare ose mendjet e ideologjizuara? Atëherë ja vjen fajin realitetit. Pra është realiteti që nuk po shkon si duhet, se teoria jonë është mirë. Dhe kjo është kulturë prapë të mos menduarit. Ti nuk ndalesh e të rimendosh teorinë tënde, mos ndoshta e menoj unë gabim se realiteti po më thotë që kjo nuk funksionon. Jo, ti zgjedh rrugën më të shkurtër, që në fakt është rruga e gjatë. Ndryshojmë realitetin dhe jo mënyrën tonë të menduarit. Ha? Sepse ti ke hiq dorë nga ideja se mendimi jot është i përkohshëm. Ti mund të ndryshosh mendimin, mendimi jot nuk është i përkryer, nuk i jep zgjidhje përfundimtare botës, sepse s'ka lind nga koha ajo mendje që i ka zgjidhur gjithë të botës me një skem të përkryer. Atëherë çfarë bën? Ti do të ndryshosh realitetin, mirë, por kur realiteti është kok fort, nuk ndryshohet, atëherë ti do të përpiqesh të përdor forcën me ndryshu realitetin. Dhe jo në kod komunizmi, fashizmi, nazizmi, gjitha to kanë çuke dhuna, sepse është e pamundur që mendjet e mbyllura, mendjet e indoktrinuara, mendjet hermetike, mendjet që provojnë të kallupe, do të thonë provojnë kallupe dhe imponojnë botës, nuk po bën ndryshe vetëm me dhunë. Dhe u mundu, më çfarë më bën me uniformizu njeriu, mi bë gjithë njerëzit të sot. Me mendu të gjithë me kokën time. Pra, nga kjo premisë, vetë mendimi totalitar, mendimi ideologjik, kultivon të kjetrit të mos menduarit. Partia di, partia ka menu për ty, ti veç bëjt që thot partia se do bëhet parajs, gjenet do bëhet bota. Po. Elita politike si mbasojnë, normal edhe si mbas analizave apo shkrimeve tjera del si njerëz që janë në vende përgjegjëse apo janë papërgjegjshëm. Sa është vetëdija e tyre? Edhe a ka gjë se ende të ndikohet se ne jemi si po të dikosh në një anije, por anija po shpot, do të pësojmë gjithë, a duhet ndërmarrë diçka pak më shumë që të marrim një kohë pak më të mirë. Unë duke analizuar pothuajse çdo ditë zhvillimet politike kam marrë disa konkluzione disa dëshiroj të ndaj edhe me ju. E para, në Kosovë tashmë edhe këto institucione, kështu si janë formuar, ashtu si i përshkruava, nuk janë institucione plotësisht vendimtarëse. Në skenën publike, politike, është formuar një konstruksion shumë interesant i cili në literaturë quhet establishment. Establishmenti është një grupim i njerëzve të cilët nuk kanë një forum, por të cilët përmes komunikimeve të tyre dhe përmes fuqive që kanë në sfera të ndryshme, të politikës, të biznesit, të mediave, krijojnë një rjet të një grupimi i cili pastaj përmes kontakteve të mirëbesimit që kanë krijojnë politikat në mënyrë jo formale dhe pastaj ato politika jo formale përmes rrjeteve të ndryshme, partive dhe medjave zakonisht, i të fusin në institucionet vendimorse. Pra, shumë për i këtyre vendimeve, merren jashtë institucioneve, merren i shenjë për shembull kusht kriju qeveria Kosovës, është formon në shpinë e Bezhet Pacëllit. Ku mbahen darka për shembull mbahen në shpinë e Bezhet Pacëllit. Pra, është një lloj grupimi që quhet, po them, establishment, i cili i merr vendimet dhe u mane i lan durt vet dhe u fakturon gjëja i kanë marr institucionet shtetërore. Ky establishment tena është karakteristik sepse në te ka pjesëtar të kreut më të lartë të politikës edhe të shtetit, pastaj të bizneseve, pastaj të mediave, ka të drejtësisë dhe kjo lidhje për cilën shumë herë në mënyrë naive opozita zakonisht folin që qeveria, koalicioni ka kap shtetin. Nuk është fare vërtet. Shtetin e ka kap pikërisht që ky lloj establishmenti i cili i lanson përmes mediave të caktuara agendat,
shumë herë kur don me bën ai tymnoj çet një agjen tjetër për shembull e fut idenë islamofobisë ose idenë e kap një deklaratë një hoxhe për shembull dhe mani një vdet krejt opinionin e çorienton në drejtim ndërsa nënën tjetër për shembull prioritet do të ishte fjala vjen demarkacion miratimi demarkacionit. Pra në këtë kuptim unë mendoj që ka edhe një çoroditje shtesë përveç asaj natyre që përshkrova të elitave, veç mas kësaj politike, që ka arpe një sfere ushtarake, që nuk është transformu, nuk është civilizu, nuk është emancipu, ta shka dhe një lej establishmenti cili e ka dalë në krytë kësaj dhe e determinon këjtë e jetën. Besoj që është një gjendje e keqe, establishmenti nuk është domës dëshmërisht gjithmoni keqë, por këj yni është për një mendi keqë, sepse ka marrë shumë pushtet mbi krejt jetën institucionale, mbi jetën ekonomike, mbi jetën publike. Nuk do të i përmen me emra, por edhe nga sa përshkrova publiku juj nuk e ka zërë t'i gjej edhe në sferën e politikës, edhe të biznesit, edhe të medjave. Kush janë ata njerëz që për ditë, si më thonë, dalin, lansojnë agjenda dhe faktikisht imponojnë interesat e tyre politike ekonomike mbi interesat e Kosovës. Ishin këto disa nga mendimet që ne si ekip realizues i shkëputëm nga intervistat e dhëna gjatë këtyre muajve të kaluar që ne i zhvilluam në Tiranë, në Shkup, në Prishtinë. Miropafshim në emisionet e radhës.